çfarë po ndodh me bujqësinë shqiptare dhe kur flasim paralelisht dhe për akademi, është sqaruar dhe ditën e sotme dhe për fermerët e rinj, thot ministra e bujqësisë. Ne ka një shprehje popullore e cila thot që fshati që duhet një kallauz dhe ato shifrat 4.3 miliard për fermer nuk do thot asgjë për arsye sepse edhe në vlerë absolute buxheti i alokuar për bujqësinë këtë vit është rreth 400 milion lekë më pak se sa një vit më parë, po ajo që e ka diskriminuar akoma më shumë bujqësinë është paketa fiskale e cila i heq bujqësisë prodhimit vendas edhe atë rimbursim të TVSH-s një ran për 6%, tashmë nuk kemi rimbursim të TVSH-s fare, praktikisht bujqësia, prodhimi i vendas ngarkohet me 20% TVSH dhe nuk merr mbrapa asgjë, ndërkohë që prodhimi i importit e merr pas rimbursimin e TVSH-s. Kjo përjedhoi e vendos prodhimin vendas në një diskriminim absolut në raport me importet. Përjedhoi, ai del me kosto shumë më të lartë dhe nuk ka më akses në treg. Prandaj dhe pikat e grumbullimit nuk kanë më interes që të blen prodhimin vendas, kryesisht dominon eksporti dhe madje edhe për ato produkte për të cilat ne kemi pasur një avantazh konkurues, siç kanë qenë domatia, zarzavatet, bostani, edhe këto praktikisht ku ne ruan një farë avantazhi konkurues nuk janë më konkuruese, sepse shikoni që domatet flakën. Nisur dhe nga fakti që ne patëm dhe një problem të madh të vit, besoj ju keni përcjell me farën e domates, e cila fermerët e akuzuan padyshim ofruesit e kësaj farë dhe fidane për një farë të degraduar dhe degeneruar. Dhe natyrisht nuk u mor asnjë lloj mase për të verifikuar ku qëndronte çështja me farën e domates, nëse kjo kishte bënte me farën, por të duheshin bërë padyshim edhe analiza gjenetike. Për këtë arsye, qeveria shqiptare ka pikërisht qendrat përkatëse të shpërndara në gjithë territorin që merren pikërisht me analizat e farëve dhe të fidanave, të cilët duhet të mbanin përgjegjësi për cilësinë e këtyre farëve dhe fidanave. Mjaft të kujtoj që në periudhën e komunizmit nuk lejoheshe absolutisht të hidheshe në prodhim të gjëra asnjë farë, asnjë fidan, pa ju nështruar një vitit të paktën eksperimenti në parcelat eksperimentale për të parë në fuqin birse, fuqin e formimit të frutit dhe vetëm kur garantoheshe që cilësia e farës e fidanit ishte ajo që kërkoj, mund të kalohej në prodhim masiv. Ndërkohë që fermerët bjen prej e farës e fidanit shpesher të pa certifikuara. Nga ana tjetër inputet bujësore, plerat kimike janë rritur shumë, përjedhoi duke pasur pamundësi financiare për t'i blerë këto inpute bujësore, përjedhoi dhe toka nuk plerohet në shkallën e duhur dhe kjo është një tjetër faktor që ndikon në cilësinë jo të dëshëruar të prodhimit vendas, i cili edhe duke qenë diskriminuar nga pikpamja fiskale, ngarkohet me 20% më tepër të TVSH-s sa produktet e importit dhe nisur edhe me shkallën e lartë, kostën e lartë të inputeve del me 42% më shtrenjtë se sa produktet e importit. Në këto pikpamje është i diskriminuar dhe i falimentuar qendëtar. Për këtë arsye, nëse bujqësisë nuk do t'i jepen të paktën 5 deri 10 herë më shumë fonde nga çka aktualisht për ta sjellë afër me financimin e bujqësisë në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi dhe në Kosovë, dhe njëkohësisht duke lehtësuar nga kjo barë asfiksuese fiskale, e cila i ngarkohet bujqësisë, kërkohet të nxjerrë si të themi dhjam nga pleshti, një bujqësi e cila me zim bajet më këmë, përjedhoi, bujqësia nuk ka akses në treg, prodhimi shkon në dëmë, dhe importi dominon tashmë në të gjitha sektorët e bujqësis, jo vetëm si që ka qenë dikur në sektorin e mishin dhe të qumshin, po tashmë shikon që frutat dhe zarzavatet nga importi dominojnë edhe në tregun shqiptar, aty ku ne kishim një avantazh konkurues dhe që krenoheshim, sepse pikërisht në një segment të bujqësisë, ne jo vetëm prodhonim për të plotësuar nevojat, por edhe eksportonim. Tashmë eksportet janë në rënje drastike dhe bujqësia po shkon në një bilanc negativ, situatë të cilën ajo nuk e kishte njohur për vitesh.